إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falemderimi i takon Allahu subhanu wa ta'ala, atë e falemderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihme kërkojmë, ka udhëzon Allahu subhanu wa ta'ala në rrugën e ti të drejt, nuk ka kush e humbë, dhe ka e lejthit Allahu subhanu wa ta'ala nga rruga e ti e drejt, nuk ka kush e udhëzon, dhe shmojmë dhe deklarojmë se s'ka zot të adhëruar me të drejt për posë Allahu subhanu wa ta'ala, dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, paqet dhe salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë njeriu më të zgjedhur në rruzullin tokësor, mbi shpirtin më të pastër, mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij fisnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vëllezër të nderuar, vazhdojmë me serialin e derseve të cilët e kemi titulluar mëkatet e mëdha, ku dhe imami i madh i hadithit Imam an-Dhahabi rahimahullahu ta'ala e ka shkruar një libër të cilët është mëkatet e mëdha. Ndër këta do të marrim sot për një mëkat prej mëkateve të mëdha, ku ndoshta një grup i madh i muslimanëve kanë bërë tolerime të shumta, ku kanë hyrë në lojën e këtij mëkati të madh, ku nuk kanë parë për atyre se a është halal apo është haram, qëllimi i tyre është që të pasurohen në këtë botë, që të si të arrin pasurien, si të arrin komoditetin në këtë botë, si të bëhen të pasur dhe të daluar, dhe sidomos në këtë kohën e fundit, ku është koha e materializmit, ku njerëzit më tepër janë të dhonun mas pasurijës dhe dunjojës. E ai mëkat prej mëkateve është ngrënja e kamatës. Ngrënja e kamatës apo kamata është përhapur anë e mban botën, po ashtu dhe i ka kapluar muslimanët me të madhe, ku vërtet është një mëkat i madh, ku Allahu subhanu wa ta'ala ja u ka tërhequn vërejtjen besimtarve, po ashtu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për dëmin, për rrezikun e ngrënjes e të punuarit, të vepruarit me kamat, që është një mëkat prej mëkateve të mëdha të Allahu subhanu wa ta'ala, dhe ashtu si që ka cekur dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithet e ti. Pra, ngrënja e kamatës është një rrezik i madh, ku i mëkatohet Allahu subhanu wa ta'ala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ngrënja e kamatës është në kundërshtim me ligjin e Allahut subhanu wa ta'ala dhe me shëriatin e Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu azzu wa gjallë thot, fel jahdhari ledhina ju khalifunan emrih, en ju sibehum fitne, au ju sibehum adhebun elim. Allahu subhanu wa ta'ala thot, në të kenë kujdes ata të cilet e nëkundërshtojnë Allahun subhanu wa ta'ala. Qka thot Allahu azzu wa gjallë? Ata të cilet e kundërshtojnë Allahun subhanu wa ta'ala, en tu sibehum fitne, që të mos t'i takon ata dhe një fitne, dhe një fesat, dhe një zulum në këtë dunjo, au adhebun elim, apo një dënjen i dhëmshëm pra në kheret kur dalin para Allahut subhanu wa ta'ala. Pra pre argumenteve të shumta që do t'i cekim të Kurani dhe të sunetit dhe të selefit, se ngrënje e kamatës ka qenë ndaluar edhe tek popujt maherët, edhe tek krishterët edhe tek jehudët, por ata duke liruar dhe duke menduar që si të vinë deri tek pasuria, i kanë shkel dispozitat e Allahut subhanu wa ta'ala, dhe Allahu azza wa jalla ka regjistruar këtë në Kur'an, shkaku se ata të cilët e hajnë kamatën, ata të cilët e shkelin këtë mëkat,
dhe ja kthejnë shpinën urdhrave të Allahut subhanu wa ta'ala dhe ndalesave të Allahut azza wa jall, do të kenë një dënim të dhëmshëm në këtë botë, do të kenë një dënim të dhëmshëm në ahiret, dhe fundi fundit prap kja, të gjithë kja pasuria do të zhdukot walillahi mirathu samawati wal ard, dhe se trashëgimia e qieve dhe të tokës do t'i mbetet vetëm se Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra, përdorja e këti mëkatit të madh, mëkëmbja e urdhrave të Allahut subhanahu wa ta'ala, njëra prej tyre është që është mëkat i madh, pra karshi Allahut azza wa jall. Po ashtu është që Allahu subhanahu wa ta'ala e tërheq bereqetin, e merë bereqetin nga një familje apo nga një person i cili mirët me këtë mëkat të madh, i cili është kamata. Po ashtu është një prej shkaqeve që Allahu azza wa jall hidhrohet. Hidhrohet me atë person i cili e shkel një urdhër, një ndales për ndalesave të Allahu subhanu tala, të cila është ngrënja e kamatës. Po ashtu është shkak për mos pranimin e veprës, është shkak për mos pranimin e lutjes të Allahu subhanu tala, pra mëkati i madh i cili është ndalesa Allahu subhanu tala, që është pra kamata. Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam na ka tregu në shumë hadithe, po ashtu Allahu azza wa jalla në shumë ajete, se njeriu i cili e bën mëkatin e madh, bëhet shkak, sidomos sikur i llojit kamatës, që mos të pranohen edhe veprat tek Allahu subhanahu wa taala. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, inna Allahu tayyib la yuqbalu illa tayyiban. Allahu është i mirë, edhe nuk pranon përposa të mirën, të pastërtën. Inna Allahe emara l'mu'minine bima emara l'murselin. Allahu subhanahu wa ta'ala i ka urdhruar pra besimtarët ashtu siç i pat urdhruar dhe të dërguarit e ti, duke thënë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, pastaj e lexoj ajetin Allahu që thot, ja ju rasulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Allahu subhanahu wa ta'ala thot, o ju të dërguarit e Allahut, hani gjërat e mira, hani gjërat të cilët jon halal, a, wa amelu salihan, dhe bëni veprat e mira, inni bima ta amelu në alim, se un jam i informuar, i ditur për veprat që ju veproni. Po ashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala, që e ka cekur në këtë ajetin tjetër, thot, ja ju ledhina amanu kulu min atë tajjibati ma razaknakum, o ju të cilët keni besuar, hani pra gjërat e mira halal, ma razaknakum, nga furnizimet që Allahu subhanu tala ju ka furnizuar. Sa Allahu azze wa gjel ka thonën, u hillet lekum u tajjibati, u hurrima alejkum u lkabajth. Jën lejuar, jën bët të lejuar juve gjërat e mira, gjërat e pastra, gjërat e shishme të cilat jën haram. U hurrima alejkum u lkabajth, dhe i ka ndaluar Allahu subhanu tala gjërat të cilat janë të ndytëra, ashtu si që janë alkoholi, bigjozi, po ashtu si që është ki mëkat prej mëkatëve të mëdha, pra ku është ngrënja e kamatës. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ceki tha rregullun yatilu sefer, një njeri i cili u zgjat udhtimi këtij personit, pra e kishte një udhtim të gjatë, eshath ekber, i pluhurosur, i raskapitur, medde jedejhi i lesema, jarab, jarab, ingriti duart nga qëllë duke thonë, o Zot, o Zot, tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, mat'amuhu haram, tha se ushqimi i ti është haram, wa mashrabuhu haram, dhe pirja e ti është haram, wa melbesuhu haram, dhe veshja e ti është haram, wa gudhje bil haram, dhe është përmbushur me haram, tha anna yustajabu lidhalik, e si ti pranohet lutja këtij personit. Pra tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith një realitet, një shembull i personit i cili e han haramin. Pse e ka cekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili është udhëtar? Për shkak se udhëtarit i pranohet duaja. Udhëtarit i pranohet duaja. Pastaj e ka cekur një tilu sefer, e ka zgjat udhtimin, domthon udhtimi s'ka qenë i shkurt, por udhtimi i gjatë. Pastaj çka ka thon? Eshath ekber, i lodhur, i raskapitur. Pse i lodhur? Se njeriu kur është i lodhur, i raskapitur në rrugë dhe ka nevojë për Allahun, është më i sinqert për Allahun subhanuhu teala.
Medde jedhi le sema i ka ngrit dur në qiell duke lut Allahun. O Zot, thot Allahu subhanahu wa taala si e pranon duajen. Nuk i shkon duaja këtij personit. Nuk i pranohen veprat këtij personit. Pse? Thot se mat'amu haram, ushqimin e ka pas haram. Nëse ti ushqimin e ki haram, atëherë bëhet shkak me të ndërprej ti, me vlu një perde, një penges mes ti dhe pranimit duas të kallahu. Wa me shrabu haram, dhe pirja e ka haram. Wa me lbesu haram, dhe është veshur me haram, gudhje bil haram, është mbush pra, haja, pia dhe vesha ludon që është mbush në haram. Tha enne just të gjemu lidhalike, si ti pranon Allahu Azzawajal këtë duan këti personit. Me gjitha ta Sa'd ibn Abi Waqqas, njëri prej 10 përgëzuar me xhenet, i tha pejgamberit alayhi salatu wasalam, o i dërguar i Allahut, lutë Allahun subhanahu wa taala që të jem nga ata që i pranohet duaja. Çka i tha pejgamberi sallallahu alayhi wasalam? At'ib ta'amaka tustajabu lahu, tha ushqimin tënd të zgjedhë, pastroje ushqimin tënd që do ta hash haja halal, do t'i pranohet duaja prej Allahut subhanahu wa taala. Pra ushqimin nëse e ke të pastër, nëse e mbrojtur nga harami, atëherë do të bëhet shkak për t'u pranuar duaja para Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu dhe ditën e gjykimit, kur të dalim para Allahut subhanahu wa taala, do të pyetet robi se ku e ka fitu këtë pasuri dhe ku e ka harxhu. Sahabët i thanë, o i dërguari i Allahut, këtë ku e kemi fitu është në rregull, po ku e kemi harxhu? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse e fitojnë në haram, është haram. Nëse e fitojnë në halal, është halal. Po edhe nëse e harxhojnë e shpenzojnë në haram, është haram. Ti mundesh ta fitosh pasurinë në halal, pastaj ta harxhosh në haram, është e njëjta. Për ata tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, la tazalu qadama 'abdi yawm al-qiyama. Nuk ndalet robi para Allahut në ditën e gjykimit pa u pyet për katër gjona. E para prej tyre është an shababi fima ablah, rinien e tij ku e ka harxhuar. Wa an umrihi fima afna, dhe jetën e tij ku e ka kaluar, ku e ka harxhuar. Pastaj tha pejgamberi alayhiselam, an malihi aina jama'ahu wa fima anfaqah. Pastaj tha pasurin ku e ka tubu, ku e ka mbledh atë pasurin. A e ka tubu, a e ka mbledh me halal, apo e ka tubu dhe e ka mbledh me haram? Fima anfaqah, dhe ku e ka shpenzu? Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa an ilmihi madha amila bih, dhe me pasuri dhe me diturinë e tij çka ka bëu me dituri. Pra njëra prej tyre që do të pyetësh para Allahu subhanahu wa taala dhe nuk do të mundesh ta karrosh, ta kalosh rrugën e suratit, njëra prej tyre është ku e ke tubu këtë pasuri dhe ku e ke harxhuar këtë pasuri. Për këtë më tregu se ngrënia e kamatës apo marrja e kamatës apo të vepruarit me kamat është një mëkat prej mëkateve të mëdha, dhe të gjithë llojet dhe mënyrat e kamatës janë haram. Allahu subhanahu wa taala në ajet Kur'ani thot: "Ya alladhina amanu la ta'kulu ar-riba adhafan mudha'afa." O ju të cilët keni besuar, mos e hani kamatën të dyfishuar apo të shumë fishuar. Wattaqullaha, dhe keni frikë Allahun, la'allakum tuflihun, ndoshta ju do të shpëtoni. Do të tregon Allahu subhanahu wa taala, mëse hani kamatën, qoftë dyfishuar ajo pasurinë që do ta fishtoni apo qoftë shumë fishuar, nëse doni ju të shpëtoni pra prej adhabit, prej dënimit të Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu me një ajet tjetër thot Allahu azza wa jall, wama ataytum min riba liyarbu fi amwali an-nas fala yarbu 'inda Allah. Çdo pasuri të cilët ju e fitoni prej njerëzve, mos mendoni se keni fituar, por nuk është kjo fitim tek Allahu subhanahu wa taala. Nuk mundi të fitoni para Allahut azza wa jall. Pra para Allahut subhanahu wa taala do të pyetni për çdo vepër, siç thot kur të dalë para Allahut subhanahu wa taala do të thotë: "Ma li hadha al-kitab", çka është ky libri? "La yughadiru saghiratan wala kabiratan". Të do thotë robi, çka është ky libri? Nuk paskalon asgjë të vogël, asgjë të madhe. Pse se ka cek Kurani ka urtësi, çka thon dietar? Pse ka cek as të madh as të vogël? Për me tregu se dhe imsirat në fillim çka i keni do të llogaritni, pastaj do të llogaritni edhe veprat e mëdha. Ma li hadha al-kitab, do thotë çka është ky libri? Ma yughadiru, nuk e tejkalon, nuk e haron, nuk anashkalohet, la saghiratin wala kabirat, as e vogël as e madhe, illa ahsaha, por posa e ka numëruar Allahu subhanahu wa taala. Pra
Allahu Azza wa Jalla thot ndoshta ata do të fitojnë, por se tek Allahu Subhanahu wa Taala nuk do të fitojnë, do të përgjigjen dhe do të japin llogari para Allahut Azza wa Jalla. Pastaj me një ajet tjetër thot Allahu Subhanahu wa Taala: "Alladhina ya'kuluna ar-riba la yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbatu ash-shaytanu min al-mas." Ai i cili e han kamatën nuk ngritet përpose ngritet duke qenë meshur, duke qenë i prekur prej shejtanit, duke qenë mes i bon prej shejtanit. Abdullah ibn Abbas kur e kanë pyet çka do të thotë kjo ajeti, ç'i komentohet, ka thonë Abdullah ibn Abbasi se ditën e gjykimit kur do të ngrihen prej varrave, do të ngriten ata të cilët e kanë hangër kamatën si me qenë të çmendur, si me qenë ata të prekur nga xhint, të hipnotizuar. Disa prej tyre kanë thonë se do të ngriten, do të rrëzohen. Disa prej tyre kanë thonë se do të ngriten të çmendur, si në çmim për ata të cilët e kanë thiket urdhën e Allahut edhe e kanë hangër këtë mëkat prej mëkateve të mëdha, e cila është kamata. Kanë thonë pse Allahu subhanahu wa taala ju ka thonë, për shkak se ato kanë thonë dhalike bi annahum qalu innamal bay'u mithlu riba. Ata të cilët e kanë hangër kamatën, me gjithë ata janë arsjetu. Vlajdashur, nëse ti e shef që o kamata haram, atëherë s'pa ku mëse arsjeto se kamata është halal. Mësi arsjeto dhe tjertë, si kur disa njerët të cilët lenet që e kanë hangër për veti kamatën, edhe në zitin të kjojë thonë se në qaftej me kamatën. Në qaftej me e kini, iqë mëse kini dertë. Lenet se nuk ka frikë për Allahu subhanu tala, por edhe thot se është lejume. Thot dhali kebi enna hum kalu inna me lbej u mithlë riba, ata për shkak se thanë se shitbleri është njësoj sikur se kamata. Nuk ka dalim, shitbleri e fiton, edhe në kamat fiton. Dhali kebi enna hum kalu inna me lbej u mithlë riba, është pra shitbleri njësoj sikur se kamata. Allahu subhanu tala thot, wa ahallal, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allahu thot e ka lejuar shitblerjen dhe e ka bër haram, e ka ndaluar pra kamatën. Pastaj Allahu subhanahu wa taala thot, nëse ata vazhdojnë duke hangër kamatën, a nëse vazhdojnë ata kamatën, ja maw'idatun min rabbihi fantaha falahuma salaf. Nëse ata pendohen, atër çeshë do të mbeset tek Allahu subhanahu wa taala, por ata do të, nëse pendohen atë do t'ju falet. Wa amruhu ila Allah. Faman 'ada anasa kthehet ai personi vazhdon në kamat, pasi që Allahu subhanahu wa taala e ka tërheq vërejtjen, fa ulaika ashabun nar, ata do të jenë banuesit e zjarrit, banuesit e xhehenemit. Hum fiha khalidun, do të jenë përgjithmonë a'udhu billah ata në xhehenem, të cilët e han kamatën pasi që Allahu subhanahu wa taala ja u ka tërheq atyre vërejtjen. Po ashtu me një ajet tjetër Allahu subhanahu wa taala thot: "Ja ju alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba." O ju të cilët keni besuar, lërini atë që është mbet nga kamata. Nëse është mbet nga kamata e ki dhon ti me qëllim apo të ka mbet prej parave nga kamata, lërini ata, ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, nëse ju më të vërtet jeni besimtar. Pastaj ajet më kërcënues që do t'i duhet të që të tërqetët lëkura besimtarit kur ndëgjon për një kërcnim të re prej Allahu subhanu tala në librin Allahu të azzu vajal, ku Allahu subhanu tala vazhdon dhe thot: fa in lem të falu, nëse ju nuk e lini kamatën, nëse ju vazhdoni ende me punën e kamatës, nëse ju vazhdoni ende me ngronjën e kamatës, Allahu subhanahu wa taala thot fa dhanu bi harbi min Allahi wa rasuli, atëherë ja keni lejuar një luftë Allahu dhe pejgamberit e selam. Do thon ai i cili e ka liruar çështjen e tij të kamatës, thot fa dhanu bi harb, atëherë ne të përgatitet ai për një luftë. Fa dhanu bi harbi min Allahi wa rasuli, ne të përgatit një luftë i cila do t'i vjen me Allahun dhe me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Para mendoje kush ka mundësi që të del në luftim me Allahun subhanahu wa taala. Për atë Allahu azza wa jalla ditën e gjykimit do t'ja jepet një shtys, e do t'i thotë luftom o rob. Do thotë çish me të luftu ti o Zoti i qiellit dhe i tokës, o ti madhria jote e cila është madhri e madhe. Çish me të luftu ti, thotë ti më ke luftuar në këtë dunjë kur ti e ke konsumu, kur ti e ke hangër, kur ti ke punu me kamatën dhe e ke shkel një ndalesë për ndalesave dhe e ke bërë një mëkat për mëkateve të mëdha.
Para mendoj njëri në këtë dunjo, nëse i ka nosët një rrezik prej shtetit, është në listën e zezë të shtetit, që shteti është në luftë me këtë personin, apo ndë një shteti madhë si Amerika apo Evropa, që e din se mbrapa e ti e ka cien, e ka sketi, ka shërbimet sekrete, edhe çka mundohën në çdo moment të të mbysi si jenë luftin me këtë shtetin, nuk du të kishe dalë prej shpije, ndoshta o s'kishe shku asë në punë, po asë kishe dalë në gjami, ndoshta edhe në banjon, ndoshta ishe pas frikë, pse kishe thonë se po mbëjnë dhe një atentat dhe një stajper këpë mbitin. E para me notë dash para Allahu subhanahu wa taala që Allahu azza wa jalla ta kesh në luftë. Kush krahasohet me fuqinë dhe madhrinë Allahu subhanahu wa taala që ti një rob i vogël, një grinc prej grincave, ti kundërshtohesh dhe të dash në luftim me Allahun subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ta treguar se madhria e krijesave aludon në madhrinë e krijuesit të madh. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju tregon sahabëve thot me e marrë një halk edhe e gjunë në mesin e shkretirët që shkretira syri nuk ka fund. Thot pejgamberi a.s. nëse do një të dini se qëfar dalimi ka qëllit par, madhësie qëllit të par, në krahasim me halku në cila është gjujt në mesin e kësaj sahraje së madhe, kësaj shkretinë së madhe, osë shikur shembli qëllit par me toku në sikur kjo halka. Pasta i qëllë i dytë është sikur se kjo halka, i treti me të katër një pesti e kumbeti toka, e kumbeti njeriu, pastaj që të bëhet krye lartë dhe mës ta ketë dertë që të hinë një luftë prej luftave të rrezikshme pra me Allahun subhanahu wa ta'ala. Deri sa disa njerës nuk janë dalë deri me kaqë, kanë fillu të ndërtojnë shtëpia, të blenë shpia me kredit me kamatë, duke sidomos në perëndim. Sidomos ku njerëzit mendojnë se ka dalë në perëndim, tash duhet të rregullon të gjitha elementet jetësore. Ku i marrin ndoshta shtëpitë të tyre me kamat. Ku i marrin kerat e tyre luksoze me kamat. Edhe mendojnë se kjo është e lejuar për ta sa ata janë nevojtar për këtë. Se disa prej hoxhallarëve që Allah i udhëzoft thojnë se duhet me marë kamat bilim obligative ka njëri u cili jeton në Evropë. Pse? Se nëse jeton 1 vjet, apo 10 vjet, apo 20 vjet, apo 100 vjet, në Evropë dhe t'jesh me qira. Shumë fështirë është arritish dherin shtëpi. Por me kredit me kamat mundë që ta marë shtëpijen, mundë që ta marë shkerin, dhe mundë që të pasurohësh. Ne ju themi se ata të cilet janë më të varfë janë në vendet tona. Nëse ka ardhë Kurani, ka ardhë prej në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe do të vazhdon deri në ditën e gjykimit, nuk ka qenë kamata para 1400 vjetë tash është bëu halal. Jo, është haram, si në Evropë, si në vendin tanë, kudo që të jesh. Bile, unë e thamë sa ata të cilët janë në vendin tonë, do sa i shkon me e udhë, sa ata me dhonë fetfa, për ata në vendet tonë, ku ka që janë pashpia, e ata që janë perëndimja u ka garantu jetën, hajën, pijën, shtëpijën, edhe ja u ka regullu qështjën e parave se sa do të hargjon. Me gjithë ata, e kanë leju, kanë thonë, banë me marë shpi edhe banë me marë kerë, duke e ditë se kanë hi një luft me Allahun subhanu wa ta'ala. Paramendoje sa ultë, paramendoje sa thjeshtë, në krahasim me mushrik të Mekës, që kanë qenën njerëzit matë humbur, që e kanë pasë gjehlin matë madhë, ignorancën matë madhe, ku kanë adhuru 360 idhuj, ku kanë bërë tavaf të zhveshur, ku kanë bërë marinat mdhoja, ku fenë e tyre kanë pas të humbur, nuk kanë pas as një trak për trajëve që kanë pretendu si janë fenë Ibrahimit a.s. Me gjitha ta, qabja kur është rindërtu, për shak si qabja është ndërtu nga meleket, pastaj është ndërtu nga Ademi a.s. Pastaj është rindërtu nga Ibrahimi a.s. Pastaj është rindërtu në kohën e mushrikve. Mushrikt, duke qenë në dalalet, duke qenë në humbje, kur ka ardhë kohë me ndërtu qabën, kanë thonë, Wallahi, nuk e ndërtojnë qabën, nuk e ndërtojnë shtëpinë Allahot, vetëm se me halal. Kanë pas pare të alkoholit, kanë pas pare të kamatës, por nuk e kanë ndërtu asë me pare të alkoholit, asë me kamatës, kanë thonë se shpija Allahot nuk ndërtohet me kamatë. E muslimant e sodit,
e ndërtojnë edhe xhamijat në për Evropë me kamat, duke thonë se kemi pa tjetër ne që ti ndërtojmë shtatë shtëpijet tona, kurse mushrekët e Mekës nuk e ka ndërtue. Ju e keni pa qabjen e cila anës në skaj e ka Hijrul Ismail, është një pjesë me guri e cila është e ndonë pre qabës. Deri ta i guri është shenja, kufini se deri ati është qabja. E aji i cili bën tavaf në mesin e asaj, nuk i kuhët tavafi për shak si i ka ra qabës në mes. Vetëm se të rotullohët deri ta i Hijrul Ismail e cili është nu për rreth qabës, do të thot nuk lejohet të kalohet në këtë formë, por posë se duke i shku. Pse e kanë vëndu këtë? Se mushi kanë thonë, kemi pare që ka që me ndërtuje. Ma shumë s'kemi pare, tu kina me vëndu vetëm një shenë, se qka që kemi pare halal. Ju që s'kanë pas pare, pare kanë pas shumë, po halal s'kanë pas pare. Janë frikë mushrik të Mekës me ndërtu shtëpinë Allahut, ku bohët i badet Allahu, edhe me gjitha të shirkin, dalalejtin e vetë, kanë thonë, ne kina me ndërtu qabën deri në këtu. Nuk e kalojnë ama tanena se duhet me shtu pare prej haramit, e kjo nuk na pranohet prej Allahut subhanahu wa taala. E sot muslimanët e ton aq janë liru, aq i kanë dhënë vetit do thot liri, saq i lënë që kanë hin kamat janë rast ka këtë anat. Po plus edhe shtëpia hajt ngadal edhe kerat ngadal edhe xhamia sot i kina për Evropë, të cilët i kanë ndërtuar me kamat edhe krenohen se ne kemi ndërtuar xhami të madhe. Allahu na mbrov nga këto devimet për shkak se shkelja e kufive të Allahut subhanahu wa taala çtu ndodh. Shkelja e dispozitave të Allahut subhanahu wa taala nuk duhet me pas brina me nxerr. Po me kësi mënyra, me kësi gjeste tregon se ti e ke shkel një urdhër të Allahut, i ke shpall luftë të Allahut në shtëpinë e Allahut. Ki bën në shtëpi të Allahut me çel luftë të Allahut, Allahu a është nevojtar për shpijen tane, a është nevojtar për atë xhamien që Allahu subhanahu wa taala mirathus samawati wal ard. Allahu subhanahu wa taala thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, nëse mbledhen të gjithë njerëz prej të Ademi alayhi salam deri tek njeriu i fund dhe të gjithë xhinet mbledhen së bashku, ala atqa qalbi rajul, në një zemër të më devotshëm dhe i kërkojnë prej Allahut çdo kush ka ka nevojë, çdo gjë që ka nevojë jetën tonë krejt me ti plotsua. Lajën kusum i mulki i shej, nuk i paksohet Allahut as një grimë se vogël, as një sen nuk i paksohet. E qëka të thotë se mbretria Allahut subhanu tala është në qilë dhe në tokë, edhe Allahut subhanu tala adhurohet edhe madhurohet në gjdo vend, e nuk ka nevoj që Allahut subhanu tala të adhurohet dhe të madhurohet duke i bo më katë Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka cekur ngrënjën e kamatës, e ka cekur prej mëkateve të mdhoja, mëkateve shkatruse, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej mëkateve të mdhoja të shumta i ka dalluar do mëkate të cilët janë shkatruse, mubiqat, që e shkatrojnë njeriu, ja shkatrojnë bereqetin, ja shkatrojnë imanin, ja shkatrojnë veprat, ja shkatrojnë jetën, stabilitetin këtë dynjë. Ka thonë seba e i gjeteni bu seba lë mubiqat, o ju musliman largohoni prej shtatë mëkateve të mdhoja të shkatruse. Cëli është mëkati i parë? Mëkati më i madh në rruzin toksor që është bë, el ishraku billah, që ti bësh shirk Allahut subhanahu wa taala, që të adhurosh dhe këtë tjetër përpos Allahut azza wa jall, me Allahun azza wa jall. Pastaj çka ka thon? Was-sihr, dhe magjia, wa qatlu an-nafs allati harrama Allahu ila bil haqq, dhe mbytja e njeriu pa të drejtë, dhe mbytja e njeriu që e ka ndaluar Allahu subhanahu wa taala përpose me të drejtë, wa aklu riba, dhe ngrënia e kamatës. Po ashtu ka thonën wa tawalli yawmu zahf, dhe dezertimi në luftë, wa qadhful muhsanat al mu'minat al ghafilat, dhe shpifja ndaj grave të pakujdesshme të ndershme. Do të thotë çka? E ka cek prej gjërave shkatruese, e ka cekur çka? Eklu riba, ngrënja e kamatës. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka cekur një hadith që ka hi në mallkimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai person i cili e han kamatën. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la'ana ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akilu riba. Pejgamberi alaihi salatu wasallam e ka bol lanet, e ka mallku atë ngrënësin e kamatës. Pastaj ka thonë wa mukiluhu, edhe ai i cili ushqehet prej kamatës. Ai i cili e han kamatën,
edhe ai i cili punon me kamat, pastaj ushqehet prej asaj kamatës. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa katibahu, edhe ai i cili e shkruan kontratën, edhe ata të cilët punojnë nëpër banka. Ai personi i cili punon bank dhe duke u arsjetu se unë nuk e ha kamatën, as punoj me kamatën, unë e kam këtë punë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa katibahu, ai i cili e shkruan kontratën, e bën mes klientit dhe bankës. Kush është ai që e përfaqëson bankën, është punëtori, që e bën kontratë wa katibi, edhe ata që e shkruajnë kontratën mes tyre. Pastaj çka thotë wa shahidehi, edhe ata nëse vin dëshmitar, para më no, as nuk kanë kamat, as nuk merr kamat, as nisën, edhe vetëm se ke dëshmu për filonin me shkon bankë ai me marr kamat. Për vetë e kaj. A? Thot pejgamberi, edhe lanet, edhe ai mallkimin Allahut ka, edhe ai që e han, edhe ai që ushqehet, edhe ai që shkruan, edhe ai që dëshmon. Thot pejgamberi alayhis salam, qala wa huma sawa, ato janë barabart në gjunah, barabart në mëkat, janë krejt me një thes, kanë hi çka në mallkimin e Allahut subhanahu wa taala. Ashtu siç ka ardhur për çështën e alkoolit, çka thon pejgamberi alayhis salam, se sharibuha, ai që e pin, ai që e bart, ai që e shtridh, ai që e pregadit, deri te ai i cili e çon nat dyqanin aty, deri te ai gasioneri i cili e shërben, deri te ai që e pin, huma se uat janë një sojnë mëkat. Pra edhe këta janë lanetin, mallkimin e Allahut, të cilët janë, dhe të thot, të cilët e përdorin, apo e hajnë, apo e shkelin këtë ndales, prej ndalesave të Allahut subhanahu wa taala, në qofshin cilët mënyra që i cekën këta mënyra. Po ashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këta ishin disa gjunahe në dunjo, dhe tash në gjunahe në ahire, dhe tregon se dhe gjunahe do të kenë, edhe dënim do të kenë ata, të cilët janë në berzakh edhe në varë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që transmeton sumurat e Ibn Gjundub, thot erdhen di persona, pra tregon pejgamberi alaihi wasallam për Gjibrilin dhe Mikailin, ku më murën mua, thot, dhe më quan tek një vend i hapur, dhe pash për skaj e pom një lumë, i cili lumi ishte përmbushur me gjak. Ishte një person i cili rinte në mes të lumit i përgjakosur, në gjak. Thot dhe në skaj të lumit ishte një njeri i cili kishte një gurë në dorë. Thot dhe ai notonte deri sa arrit ke që të del, thot i gjunte me gurë në gojën e ti, dhe thot e fundoste dhe e kthente në gjendjen e partë të cilën ishte. Thot pas taj, thot ai fundoste, dilte, thot mezi që dilte nga i lumi i cili ishte me gjak, për sëri vazhdon të noti, thot deri sa arrit ke tek pika, për sëri i gjunte me gur në gojën e ti dhe e këthen të në atë pozit që ishte më herët, dhe u habita nga kje rast, dhe i thash, o Gjibril, o Mikail, kush jashtë të persona? Tha, këta persona janë të cilën e kanë hangër kamatën, do të kenë dënimin në berzakh, pra dënimi i tive në varë do tjetë e ki dënim, ku do t'ju gjuhët me gur, ku adha do të nëtohën në gjak, për shkak se ata zullumi i njerëzve të cilët e kanë marrë kamatën, ose sikur me hes në përgjakun e njerëzve, se çdo kur i ka cekur përveç kësaj dhe i ka cekur dhe tre të tjera gjëra, i përputhet dënimi me veprën të cilën e ka bërë. Thot pejgamberi sa përposa asoj pash edhe një njeri i cili ishte i shtrim fleke. Por një njeri thot i kishte hipur me një gurë të madh dhe gjujte me një gurë në kokën e tij çantën di pjesë. Pastaj guri rotullonte, thot zbrit të mirë të gurin, ai thot prap ju në gjithë të koka, për sëri thot ja gjunte dhe ju qante. I thash, kush është ki personi? Tha, ki personi është i cili ka fletë në kohën e namazit. E ka ditë që është kohën e namazit, a i ka fletën, nuk ka shfale. Më thonë, kjo është dënimi. Dhe më thonë, këtu ka fletë në gjumë, atje njësoj fletë dhe i gjuhët guri dhe i qahë. Dhe më thonë, a i përputhët me veprën. Pastaj thot, pa është një person i cilit ju çonte fytyra, thot deri në qosh, pastaj thot mirte dhe fytyrën tjetër ju çonte, kur ju çonte fytyra tjetër fillonte të ngjitet, përsëri thot vazhdonte në këtë dënim. Tash kush oki personi, tha kjo është ai i cili e ka çit një gënjeshtër dhe është mbush, do të thon krejt njerëz të është mbush, është përhap rena e këtij. Sikur sot i shef na për Facebook, na për xhona që shpifin për hoxhallar, shpifin për njerëz, rrein për njerëzi, dhe ata hiç nuk i kanë frikë Allahu subhanahu wa taala se do të dalin një ditë dhe do t'ju ngrehen me përfityrat e tyre, të cilët shpifin dhe bëjnë gënjeshtër dhe përhapet në rrjetet sociale për të madhe. Gjoja se dikush ndonjë hoxhë ka thonë një fjalë, apo gjoja se dikush e ka thonë një fjalë, realitet ajo nuk është realitet, por është të thotë çka
është pifje dhe është gënjeshtër. Dhe i treti, thot, prej tyre e pashtot, ishin disa bura dhe gratë të zhveshur, thot, me një fur, ku i hip ke zjarri, dhe ishin dalin, por ishte engu shumë, që nuk mushin dalin, pastaj, thot, zjarri pushon të pak, ata zbritëshin. Thot, kush ishin? Ata ishin të cilet lavirët dhe lavirat të cilët kishin bërë realitet në këtë dunjo. Edhe ai i cili e han tha kamatën është në mes lumit i përgjakosur, duke i gjujt me gurin në gojën e tij dhe e kthen dhe vazhdimisht kjo është dënimi i mëkatit në të cilën e bën personi pra i cili e han kamatën. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga Abdullah ibn Hanzal al-Ghasili, i cili është një shehit prej sahabeve që është që e kanë lënë melekt, thot ai sahabiu e transmeton hadithin ku është e transmeton Muslimi dhe Imam Ahmedi, thot derhemun min babi ya'kulu ar-rajul wa huwa ya'lamu ashadd min 36 zanie, një person, një dinar që e han kamat është më e madhe dhe më e vështirë se sa 36 herë me bozina me zinaxhika të ndryshme. Pastaj thot me një hadith tjetër Abdullah ibn Mas'udi thot se një person i cili e han kamatën është sikur se që ta kishtë hangër një prej 70 derve, se dhe më thonë kamata i ka 70 dyra apo 70 grupe, njëra prej tyre, prej grupeve apo prej kapitullëve, prej dyrve të kamatës është sikur se të bën amoralitet me nanën e tij. Para mendojë do të thot se çfarë mëkati bën ki personi kurse një ditë kur do t'i vjen vdekja, do t'i lënë të gjitha sendet, do t'i lënë të gjitha pasurisë siç ka ardhur në transmetim në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur vdes biri i Ademit, shkojnë tre sende, dy senda apo dy gjëra kthehen, njëra i mbetet, thotë që i shkon pasuria, i shkon familja dhe i shkon vepra. Thotë çka i kthehen dy i mbetet një. I kthehet pasuria se ne merr me veti dhe familja kthehen mbrapa, i mbet me ta vepra e mirë apo vepra e keqe e shoqëron me ta, nëse ka bo vepra të mira ajo vepra do t'i ndihmon, e nëse i ka mbet vepra e keqe, mirë për atë i cili çka e pret se atë ditë çdo vepër do të llogaritet dhe do të ndoshta një shpërblim do të bëhet shkak për të hyrë në xhenet apo ndoshta një mëkat do të peshon pesha, fa men thakulet me wazinu, fa ulaike humul muflihun, thot Allah, kujna i peshon peshor në veprat mira, ata janë të shpëtuar, o men khafet me wazinu, e kujna i paksohet peshorja, pa e rëndon peshorje veprave të këqia, ma shumë veprat e mira, fa ulaike humul khasirun, ata janë të cilet janë të humbur, pra ata janë të humbur, e lusim Allahun subhanu wa ta'ala, që Allahu azze wa gjell, na bën nga ta të cilët do ta hajmë ushqimin halal, do ta fitojmë ushqimin halal dhe do të mundohemi që të jemi prej besimtarëve që është Allahu i kënaqur me ne dhe mos t'i shkelmi dispozitat dhe mëkatet që është njëra prej tyre që është ngrënia e kamatës. Elusim Allahun subhanahu wa taala që të na ndihmon dhe të na fal mëkatet tona të vogla të mëdha dhe të na largon prej çdo lloj të mëkatit. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الله يشرفت ما كاتش باي برفندويم نسا كمي بيوت يمير نسا ياتر باي ندر بريم كيوش ني بيوت يمير براسة برجيجمي مكت بيوت ي ترغويم سا ورتيت ن mundohemi t'i ndjekmi të Evropës duke mendu sa ata kanë përparu me çështjen e kamatës, por vërtet tash ato e pa Evropa, e Gjermania, e shumë vendet e Evropës që janë të mundu t'i bëjnë bankat islamike. Pse? E kanë pa se nuk ka dobi nga kamata, por po se ajo ka shti, dhe të thot, përçarje familjare, i ka bërë njerëzit e pasur, i ka bërë njerëzit varfër, ku e tregon një vëlla musliman i cili jeton në vendet e perëndimit, tregon një rast konkret se i shohmi në për perëndim, pse i shohmi kurse tont shkojnë për Evropë, në për perëndim, po i kanë kushtet e mira për një herë, po japin banese, shtëpije, sen, e si mundet një person i vendit vendas të jeton në rrugë moskesa shtëpija sent, apo të jetë domethënë i varfër. E tregon njëri prej rasteve, një vëlla musliman thotë, ishte një person pilot,
ku kishte shkollë të madhe, magistraturë, doktoraturë, ku ishte bërë pilot, edhe ai i cili ka informata për të bërë pilot nuk është lehtë. Dhe ka pasur të rrogën 13.000 euro. Dhe thot për 7-8 muaj, domethënë firma e tij mbyllet. E kap inflacionin. Nxjerrët prej pune, se kur e ka pasur rrogën 13.000 euro ki, e ka marrë shtëpinë e tij të madhe luksoze me kamat. Ka marrë kerr me kamat. Ka marrë çdo send me kamat. Pse? Se 13.000 euro, nëse 1.000, 2.000, 3.000 dhe 6.000 i dhonën për kamat, domethënë pagesat 6.000 euro sa të dush, në Evropë me 1.000 euro jeton, që jeton njerëzit, bile edhe ma pak, se vetëm banesën e ka ndoshta 700-800 euro, apo 900 euro, mundot me jetu me 300-400 euro, e para me ndoj me 6.000 euro. E thot, kur ka bankrotu firma e ti, kur ka ra firma e ti, thot, ki personit jo marë, shpia jo marë krejtë, se nuk ka mujtë më të gjenje punë, në cila e arrit, dhe më thonën, rogën 13.000 euro. Shka ndodhë? E nxerim pi punë, ja marrim me shtëpi me kredi dhe del, domethënë në rrugë. Në rrugë flenë dhe lip zbohet. Domethënë se arrit, domethënë çka shteti ja merr çdo send edhe plus e shtin borxh. Çka ka punë e kamasës? Edhe janë të pasë brengat e shumta. Fesadat e shumta që ndodhin në Evropë është çështja e kamatës. E tash e shohin se edhe njerëzit janë vetëdisu. Kan filluar të rrehen, tash hajde po bëjnë banka islamike pa kamat që mi qunë njerëzit parët në përbanka se kur s'pëj qonë. E muslimant e tonë në gratë, a kupton, nuk jonë mush ment me ata të hujt, të cilët jonë të perendimit që ata vetë jonë distancu, e tonë të ngratit mundojnë me shku me marë kamat duke mendu se kjo është ajo suksesi, ku këfar suksesi ki, ku Allahot i shpal luft, kur bereqetit ngritër, kur hidrimi Allahot është natë mëkat, e ti mendon se do të kesh bereqetit, do të kesh mirësi, e ato të cilët kanë marë kamat në për Evropë, kemi rast edhe prej muslimanve, edhe që kanë gabu më herë që kanë hi, thot nuk kemi të mujt me qukria dhe nuk kanë me mujt me qukria së njerë. Allahu Teala. Ata mundojnë me marë sistemin e muslimanve që t'ju ruhët dhe më thonë para në për banka, që ta kesh parën sigur që eventualisht mos të vjetët në për shtëpia t'u e ta kesh në bank, e pagun një qëfar pageset vogël për shërbimin që ka ta bëjnë banka, kurse as nuk shtohët, as nuk paksohët nga parët e tyre, edhe sa ata, Allahu Alem, sa ata kanë edhe do intriga, apo kanë do kurët e tjera, sa ata për shembull mundën me klientat në përgjithësi me punue me sheria, që mos me pas kamat, as në palën e bankës, pasë nuk lejohet edhe nëse fiton banka ka kamat, se ajo kamat, si kur e more, si e dhaje kamat. Ato e bëjnë me ti pastër, dhe me thonë, shkojnë regull, por me bankat tjera, pas të i punojnë ata me kamat. A kupton? Kryesoria nësa i thot që është bank islamike dhe funksionon pa kamat, si pas regullave qëriatit, lejohet me që, pa di që ka ndodhen, në bashkë një hoqë, e cilë është për djetarëve të mdhej në shtetin Saudis, thot, une kum garantu për një bank, për bankave, mësë ja ceki emrin Saudi, që kum thonë se kjo bank është halal dhe ato kanë thonë halal, që dhe më thonë është bank e cila punon, dhe më thonë, si pas normave qëriatit, thot, në fund, kur ka dalë, kur e kanë bo numrimin e pareve, kanë dalën afër 100 miliard pare kamatë. Tepër. Edhe kanë thonë nuk e di se qishka kanë dalë këta pare, ka kanë hinë, kanë përzi këta pare. E tash na duhet 2-3 vjetë për mi ndrejë që ata venet ku jonë kur me shku për mu pastru, du me thonë, banka. Për ata, du me thonë, në qka, se bankat, kush është ata shpiksit e bankave? Shpiksit e bankave një audita, ku thonë. Pse? Dhe kur kanë pas njërzit pare në përshpijat e veta, kanë pas ari kër u ka dash me blej, kur ka dosh me blej, e ka marrë në kesën me are, si kur me një ko. E ka marrë, ka shku ka blej. E tash, o konë vështirë mu marrë parët, ka pasën, dhe më thonë, njerëzit që i kanë kitë në purë rrugës, ja u kanë marrë parët, që kanë bohen? E ka qelë njoni një bank, i kanë thonë emanet, për milionën, dhe më thonën, në sigurim taj. Edhe, kur u ka dosh, ka shku i ka marrë. Pastaj që shka ardhen, pastaj ka ardhen, kanë pru njerëzit shumë pare, e kim vend se t'ju jape parët, ka thonë ma letja u ka shkujtja u ka dhonë ka një qek. Filim ka ndalë qekat.
Ka thonë çe çekin, kur dush ti çka çpari, ka vjen ai personi e merr parën, kur dush, që mos ti majsh ti rëndësia ki vetëm një letër. Prej çekave janë bu shumë çeka, ja të mato parë ka fitu, ati ju ka dhon letra, ai për veti ka pas arje, kupton. Edhe ka punu me atë arje. Edhe për ata bankat i kia e kipa, sikur me hinaj palat mbretëror. Ato parët pika dalin, duke në qka prej kamatët, qka përfitojnë të kënjërzit. Edhe me ko, kanë fillu, du më thonë, e kanë shti parën që me zavënsu are, me kupton. Edhe kanë fillu, pastaj bankat me punu me këta pare, edhe shtash e kanë bo me sistemet, nashurim, qka të kisht, kitë me shku në përmes bankave, në përmes atyre që ata të pasuruhen normal me tjertë. Nëse njeriu është provu me kamat edhe pendohet, normal që Allah subhanahu teala i falë këtë mëkatët. Pasi që Allah azza wa jalla e falë shirkun, që është mëkati më i madh rruzën toksor, e falë edhe kamat. E pasi që të falët, pasi që pendohet personi, atëherë atë pare të cilën e din që e ka kamat, atëherë duhet që ta heqë atë pare. Duhet që ta largon prej vetit atë pare. Disa kanë thonë çka me bëu me atë pare, nëse është pare pak të pare shumët. Disa prej tyre kanë thonë gjuhët në për asfalt. Do më thonë ja ushtron njerëzve asfaltin me një ven, edhe se në më shprit pja asoj shpërblim. Apo banjo në vetore për me nënçmu sa ajo nuk ka dobi. Auton, kanë leju, do më thonë, djetarët të cilët e bën një send, përshëm se pja asoj nuk pret të shpërblim. Kryesore me pastru parën tonë. Edhe pse nëse e djek, ajo maj mira, kupton. Më thonë për hirtë Allahot, shumë e bo. Men të rekeshen lilla, awa dhalla o khairu minhe. Aj që e len një sen për hirtë Allahot, Allah e zëvënson me një sen, më të mirë sa ajo. E nëse ka diçka dyshim, atër nuk e din, a ma pak, ma shumë diçka, munduhet muhon sa ma precis, edhe t'jape sadaka. A, t'jape sadaka, se sadakaja, që shka thonën, inne sadaka, tu t'fi gada balla, se sadakaja e shuk hidhrimin Allahot. Subhanallah, sadakaja e shuk hidhrimin Allahot. E ndoshta me dhonjën e sadakajës, me pendimin, lusë Allah në zëgjel që ta pranon, dhe t'ja pranon pendimin. Për shkak se kamata nuk bën punë vetëm në një individ. Për shembull, edhe jo vetëm se vjedhje, po edhe alkoholi. Për shembull, alkoholi është për mëkatëve të mëdha. Por ai i cili e konsumon alkoholin është ndomi vetëm një personi, një individit, apo di individave. Kurse kamata i përfshin shumë njerëz. Do të thonë edhe më shumë ti që kanë prekur ato që kanë ekonomikisht më dot. Sa i që ka parë, që ka kapitale, nuk shkon me marrë me hinë në kredit, me hinë kamat. Por ata që janë matë shkelt, qëtu edhe janë robru, para mendoj, i kanë robru në kohën e gjahiljetit, në kohën e mushrikve, kur i ka dhënë pare, pasta i ka li për çdo kohë, kur ka ardha fatis s'ka mujtë, ja ka hipën, 2-3 fish, a i nuk ka mujtë me qatë, du ma thonën minimum, ja ka hipë 3-4 herë, 5 herë, 10 herë, dhe që ka thonën për mu bo fit-fit me ti, djalin tanë ma jep mua e ka robru djalin e ti. Ja ka blej faktikisht me, e ka shti, du më thonë, në robë e ka bo njerin e lirë. Më thonë, kështu ka ndodhë. Edhe se prej kamatës, ka në damë shumica e njerëzve. Më thonë, sa njerëzit sot i ki, nëse i thëjmë janë vjedhësa, i ki 10-15 vjedhësa, 20 vjedhësa, qka njihën, qka vjedhin, për shembë. Kurse në kamatë, sa mund është me thonë? Sa njerëz janë rasna për kredita? Du më thonë, nashë, qafirat, nash muslimant janë ras shumë në përkamata që ndoshta numri atyre nuk mund është ta numrojsh, nuk din, dhe ma thonë, cifër sakt se sa janë ras në përkamata, edhe nuk din se si dalim nga ja. Për fundemi shumë. Vaj, shumë, selamu alikum.